Pse nuk e preferojnë? Pse nuk e preferojnë? Nuk e di, tash mu më duket sikur dalin kundërshtim me. Jo, jo, është me grupime ajo. Është me grupime, është vërtet është me grupime. Me ata kam parë dhe me ata ma kam thënë. Besoj se lexohet poezia, edhe mendoj se poezia mirë e gjen rrugën te lexuesi. Edhe për shembull ka lexues që un nuk i njoh fare, po ata janë paraqitur ose më kanë shkruar ose kështu rastësisht poezitë mia i kanë lexuar, edhe jo vetëm poezitë mia, por besoj një këto, tash realisht vërtet që lexuesit e poezisë janë të përzgjedhur, jo secili lexon poezi, por mendoj se aq i mjafton poezisë. Po pse janë të përzgjedhur lexuesit e poezisë? Po mendoj se si e ka edhe. Është vështirë poezia. Është pak e vështirë, po për të depërtuar brenda asaj, por me aq lexues sa ka, jo mendoj se i mjafton. Ndërkohë zhanrin që preferuan? Shiko, tani unë nëse flas, mund të flas nga kjo, nga Maqedonia, nga kjo pjesë. Realisht kam, siç thash, punë edhe me nxënës, edhe për fat të keq, mendoj se në Maqedoni, puna është edhe më keq, më e rëndë. Për shembull, kishim një ditë flasim për gazetat, edhe nxënësit tanë, ua, s'kam parë asnjëherë gazetë. Po tani asë të kemi, po, kemi mungesë të librave, të gazetave, edhe shumë e vështirë për ta diskutuar këtë se cili zhanër mund të pëlqejet më shumë. Por, po, në përditshmëri çfarë konstaton? Studentët pak lexojnë literaturë online, nuk e di. Lexojnë përmbajtjen e librit. Apo lexojnë vetëm fjalinë e parë, fjalinë e fundit. Dhe kjo dukuri globale, se është një libër për modernën dhe postmodernizmin, dhe autori i thotë për herë më tepër studentët tanë po lexojnë përmbledhje të veprave dhe jo veprat. Sepse është ajo mënyra se si merret informacioni edhe prulli i të bërit të gjërave, edhe gjë që e rrugës së shkurtër. Po, ajo që më bën përshtypje është se të rinjt lexojnë më shumë këto librat si të bëhesh i suksesshëm, kështu këto titujt që unë për vete, po, jam më praktik për... Do të avijojmë bisedën tonë për të rikthyer bisedës. Nuk e di, doja t'ju pyesja përsa i përket krimtarisë në këtë periudhë, për Shqipërinë, por gjithashtu edhe në botë. Është një nivel i lartë, e themi, krimtarie, ka po lëvrohen zhanre nga më të ndryshëm edhe me nivel të mirë, apo kemi një rënje të publikimeve, të autorëve? Në Nuria? Mbas se Nuria edhe si profesor është e letërsisë. Po, nuk është se jemi në lëvrim të gjithë fushave, sidomos për shembull dramat, ne është shumë e panjohur të themi. Poezia mendoj se shkruhet shumë, por sa merret seriozisht edhe sa ka poetë, do me thënë që janë mbi atë niveli. Ndërsa te proza mendoj se ka shumë shumë prurje të reja, të mira. Ka prurje, por nuk është që ka në një eksperimentim të jashtëzakonshëm me zhanret edhe... ka një prurje për të vijuar me ato zhanret klasike. Po, pra kemi rënë ka... në përsëritje, le themi. Po, përsëritemi përveç se një pjesë